Si para gjell për menyn tuaj të nesërme, ju preferojmë të përgatisni omletë spanjolle me patate. Për përgatitjen e kësaj para gjelle për 4 persona, ju duen produktet e më poshtme. 1 kg patate, 5 vez, 1 kokur qep, vaj ulliri, krip dhe piper i zi. Koha e nevojshme për përgatitjen e kësaj recete është 20 minuta. Me ndihmën e mjeteve të kuzhinës, i presim patatet në rrath të hollë. Në tiganin mbi zjarr, hedhim vajin e ullirit të ngrohet. Në vajin e nxehtë, hedhim rrathët e patateve të skuqen për 5 minuta. Gjatë kohës së skuqjes përzije. Qepon e presim imët dhe e shtojmë në tigan. Përzijem. Më pas hedhim krip. Hedhim edhe piper të zi të bluar. Thyem kokrën e vezës në një tas të madh. I rahim me tel për rahje. Kriposim. Hedhim dhe piper të zi të bluar. Sërish vazhdojmë rahjen me tel. Heqim tiganin nga zjarri dhe përbërësit e tij i hedhim në një pjatë. Në një tigan tjetër, vëmë në zjarr vaj ulliri që të ngrohet. Patatet nga pjata i hedhim në tasin e madh me vez. Përzijem me lugën sit. Më pas, të gjithë përzierjen nga tasi i madh, e hedhim në tiganin me vaj të nxehtë. E shkundim tiganin. E mbulojmë tiganin me një pjatë. Dhe e kthejmë për mbys. Them me kujdes omletën sërish në tigan që të skuqet edhe nga ana tjetër. E tundim tiganin dhe e mbulojmë sërish me pjatë. E kthem tiganin përmbys mbi pjatë. Më pas, omletën spanjolle e vëmë në dorasën për prerje. Me një thik të mpret, omletën me patate e presim në 8 pjesë. Zbukurojmë me gjethe sallate jeshile të dy anët e pjatës për shërbim. Më pas në pjatë rështojmë copat e omletës spanjolle me patate. Presim një domate në copa me të cilat, zbukurojmë pjatën për shërbim. Dekorimin e përfundojmë me një dekë majdanozi francezë.